Ndaj dhe Tirana ka hak për të marrë, në kuptimin më drejt të kësaj fjale, dhe marri shumë shpejt për t'ja kthyer pabesin me drejtësi, por ka qenë në parku i fëmijëve atje. Tani që i ka gjithë në dorë kë, qeri, bashki, këshillë bashkiar, çka ka bërë atje? Një mal betoni, shkoni shikoni, një mal betoni. Gjysma e Tiranës së nuk e shikon më malin e Dajtit. Gjysma e Tiranës së nuk shikon më kodrat e Saukut. As lapidarin, Leshko. Ku partizanët qelluan me top asamblen tradhtare. Nuk shikohet më. Po. Sepse ky ishte raporti këtij me Tiranën dhe është me të vërtetën. Ky është raporti ti me gjelbërimin, ky është raporti ti me hapsirat urbane, dhe ky është problemi ti dhe raporti ti me korupcionin.